është një të gjithë dhe mirë se keni ardhur në 2+2. Lecojmë tani një ushtrim i cili ka të bëjë me teoremin e sinusit. Kemi një trekëndësh ABC me këndë në 30 gradë, me këndë në 45 gradë, me gjatësinë e brinjës përballë këndit 8 cm, na duhet gjim këndin B. Kur kemi këto rrethana, direkt përdorim teoremin e sinusit. Teorema e sinusit është shumë. A dhe sinus alfa është barabartë me B dhe sinus beta, është barabartë me C dhe sinus gamma, është barabartë me dy rrezën e rrethit të ashtuar. Në rastin tonë ne na duhet vetëm të gjim brinjën B dhe jo brinjën C, kështu që përdorim vetëm pjesën e parë. A dhe sinus alfa, sa A dhe sinus të 30 gradës, është sa B dhe sinus në 25 gradës. Kjo se që bëja, është A ndaj sinusin e 30 gradës e sinusin e 25 gradës. Bëja është e barabartë me A në saj kemi, aja është 8 cm. 8, sinusin 30 gradës është 1 e 2, 8 pisin për 1 e 2, në sinusin 25 gradës është dhe 1 e 2 për 1 e 2. Kjo se që bëja është 8 pisin për 1 e 2, si për temi 8 e 2, e rrejnë 1 e 2 dhe 2. 200 e 200 atë e skam, kësë që bëja është 8 për 1 200 cm. Kjo është më mënyra se si përdorim teoremin e sinusit, për gjithë në rështrime të cilat lidhin brinjit edhe këndet në një tre këndës. Kjo ishte e gjitha, pra ju falenderi që më ndoqët. Në këtë video do të shohim se si mund të zgjidhim një ushtrim trigonometrik i cili ka lidhje me teoremin e kosinusit. Gjithashtu do të gjejmë sipërfaqen e tij duke përdorur një formulë gjithashtu trigonometrike të cilën nuk e kemi thënë më parë. Si fillim, për gjithë brinjën A, sipas teoremës së kosinusit, A në katror është e barabartë me B në katror plus C në katror minus 2 A e B e kosinus e këndit alfa. Në kjo është teorema përgjithshme në mënyrën se si e shkruajmë. Por mënyra se si e riprodhojmë në lidhje me ushtrimin është e tillë. Për shembull, ne duam të gjejmë brinjën A, e cila ndodhet përballë këndit 30 gradë. Atëherë themi që A-ja katror është sa? Shuma e katrorëve të dy brinjëve që formojnë këndin alfa, pra bën 4 plus 4, minus 2, kjo nuk duhet këtu, a? Minus 2 bëjë C kosinus me këndit alfa. Po e shkruaj mirë. A në 4 është për e partë B në 4, plus C në 4, minus 2, BC e kosinusin e këndit alfa. A në 4, B në sa kemi, kemi 6 cm, A në 4 në 36 cm. Plus C, C është 64 në 4, është 8, në 4 është 64, minus 2 e 6 e 8, e kosinusin e këndit 30 gradë. A në 4 është të përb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 
96, e cosinusin e këndë 30 gradë. Kështu që A-ja është rënja e 100, minus 96, e cosinus në këndë 30 gradë. Pra ato marim vetëm zitin pozitive. Pse marim vetëm zitin pozitive? Sepse A-ja është gjatësi brinje, dhe gjatësi e brinje nuk mund tjetë kur negative. Tani, me marki logaritë se gjemë psa është cosinus e 30 gradë, së shumë zemë e 96, bëjmë diferencë nga 100 dhe gjemë rënjën. Këtë veprim mund të akurim i rritë për përdojnë makinë logaritëse. E rëndësishme për njërë është të gjemë rrugën se si të zidim ushtrimi dhe logika. Kalim të një të gjetja e suprinës. Do shumë të një formullë që nuk e kemë parë në parë, që suprinë e gjithë si një R2, A R B, e sinusin, e këndit alfa. Po këndi alfa, është këndi në mërmi dhe A dhe B. Këndi në mërmi, brive, A dhe B. Në rastin tonë, e kemi nuk ola të përdorim brinjën B dhe C dhe këndin alfa, përësue se ato në e ka dhënë direkt të shtrimë, të dhe themi si brinja, ose si përfaqë është 1 e 2, B e C, e sinusin e këndin alfa. Suprinja është 1 e 2 tëtë, B sa kemi, kemi 6, e C në 8, e sinusin e 2 gradës. Suprinja është 1 e 2 tëtë, 6 e 2 gradës, 28,
Sino se të rinjë gratë nësë është gjithashtu një dyta. Supreme është avra bajtë 28, pistim për 4, shë nëjë 12 cm 4. Të formullë nuk e kishëm parë, por është një formullë përgjitë në superfaqes, duke përdorë trigonometri. Kjo ishte e gjitha me dinja në teoremën e kosinusit dhe në lidhje me superfaqen. Ju faleminderit që më ndoqët.